Që po kushë në aksion, gati. O raf me çeke, me çekeç. Se se shikojnë, shikojnë dy vetë ata. Au! Të shish. Një minut në shekiq. Një minut. Të një java të shabur. O ti dyqoni luleve, unë ti paguj krejt. Ku je ty? Sa të op, Ku je sa ty? të sa të op Sami. Shko ti krejt komente sa me dil pak në veti. O ti dyqoni luleve, unë ti paguj dy fish, tre fish. A është live Sami? Po. Shë. Truni Sami, hëde këtu. Të njerëz, ju kum thonë mos e kruni, sidomos me Arunin mos e kruni. Po ka kanë jena no, o shoku. Kur janë njerëzit shok, janë shok, Jo, janë kanë gjak, parë. gjak ftofti, Don Leo. Kush ju ka ba gjaku valere? Mo, nuk ka gjak ftofti kë. E të proj them unë fëmi o vë, nuk duron kush o vë, nuk të duron kush më pa sha familjen s'duro kush o vë. Shau mu, shau Selin, shau Somin. Ko shot tanë shqiptar, tanë Kosovën, marë, që o drejshin jeti, a, je, je njeri, a çka je? Jo, unë e live, jo, unë jam këtu. Kush unë të vi, ku e marë, kush unë nuk kam filma gër, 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 se s'du më bo, si fëmi, si ju. Gango, Torino, Gango, Austri, Gango, Tiron, Gango, Dajak. Bravo, zoti, pesë shtete kena një. Të beton Danimarkë, në Suedi, sa ka marrë vesh Suedi që jenë aty në ta, ka ik. Në Gjermani janë alinot, në Torino ka ardhë veç në aeroport, s'ka zbrit kun hit. Hit. A më kush, dy vjet i moj burg tash. Ja, po ma ka pas shpif që kë. Që mos e të shpirtin në hangën shpirtin o bo, në hangën shpirtin o burr. Për këtë nënë s'kam një javë se s'na jo ba të më sha vajzën, po që të ka bo më, me Angel, më shak, unë jo sharobi më i kesh në bota Angel. Fëmija o Angel, o fëmija jot, i jemi, tonë vetë janë Angel. Që do të bëjnë, lene ba familjen, në shak, merru me mu, nxjerrë videon. Ka dalë se, po, që njerëz që fillojmë ka dalë, ka dalë, se tash do të të ikën edhe që unat për Shkodër, që unat më të njerëz Shkodër, ikun në neherë, për Shkodër, për Vlorë, mërë, sa tash për Shkodër. I këna shumë Vlorës. Ja, mërë, të Elbasanit. Po që ka rëndësi, ku janë, prit një herë t'i ku shpi. E, ja ku jam, ja ku, e ka shë s'ku filma, ha shit. Ashtë në shët kush për një javë dit? Ja, pa ja ta bëj be ona rrezik një vjet. Inshallah janë shnesh o vëlla. Tash çat tash atë se se ma pa të hek trunin. Jo jam ka si trun të kaj s'ka një orë, ha, ha, jo, kom i ik, po duro o shok. Duro kush ose o janë shok, bjem taman o vëlla, për Zotin e madh ju kom lut. Mos e po qa familje, kom thonë mos e mytni. Edhe do tjerë që jeni në listë, radhën e keni, mos harroni. Atë Jack Pearson. Jack Leshin. Jack Ftaftin. Po ju kanë zë gjaku sonte, ju ka bon. Shok, janë kanë dy veta këta. Kanë rujtë të rrugica shtëpi se kur ka dalë, janë kanë aty, po ju ka ikë përsi me penit kur ka dalë. E kanë prit, deri se janë kthy. Doni. Se s'të bëhen punë kush ajo gër gër. Jam ka ta bëj një blog, hape një TikTok 3. Më vje keq. Le të folin tash, se kanë drejt me fol. Ja, s'u jam me fol, heq kush, kërkon. Se ke një shpar, më rënd të ke atë varsën, kam më ta marrë, unë atë varsën, unë atë varsën. Moje varsën kush, se s'ta merr mo. Jo, ose i zoti mërë me të më njoj. U, zot në ruj, po, po, ke sport për zotën, ke sport. E të betohem, po ja bëjmë me be, ves, prit. Jam ka du me kajt, a kush. A kam dhimë. Lum. Na, po, a, po, s'ke faj. Kam thonë ka me të dhimë të. Mëre, së më dhimë se edhe njëherë kam me hongër dajak ai mas 2 muje. Inshallah po shërohet. Ish, kreti, që, na vjen keq për atë tjetën, sa im duket s'ka desh më reagu, se ka ngërkët. Që, po, po, se s'ka, e, e shuku jam, tha, nuk e dita, tha, për zotin e madh, tha, po më shton, tash, ndoshta po i bim gabumit, i bim të dyve. Në po halal, të shok, po, kur të më shajnë fëmijën e rëpë të tjetër, mos rrimë, tha, nuk e di, isha, po vjen keq, se A, so shpejt rahatun, a. Vot kam. U prit, prit i sekund. A, kam, se se. Që në këtë adresë për Jack Pearson, Jack Pearson, e njeni që Jack Pearson, që shoqi që një ndë. U kusha, a ma ke njës guest? A ka një, njëna ata çunat e kam këtu. Ha, që ku është njëni? Ku je kusho? Arona! Ku je? E, ka i ku me hangë i trek. Ta bëf mirë, të bëf të levja. A thu në shon më aj, mërë? Për zotën e madhe ka pagu për jetë, që më shoh sot të. E? E ka të drejtë me shoh sot i djetë, ata shde këti morën mu. A thu shon më aj, mërë? E ku të ka shoku jetë? E, që bone ti? Pa njojnë zonën kusho. A ka zonë? Kuj që e zonë kjo? Jo, po them, ta po ta njohin zonën ty, apo s'ka desh? A, zonën e shohës, ma njovi se jam me grip. Jo, po E, kusho? Zonë. A je mirë, shok? Mirë, shok, ty të kam ty. E, shmërë. A je ti, a je ti njaj si fori edhe për ty një aty, a? Po, po. A, se Ja, s'di, se shok, unë jam. s'marrëm fort me TikTok. Si, si, Po, po, ka, s'marrëm fort me TikTok. po. si kaloj e quni, a kaloj mirë. Ma mirë për zotin, s'ma merr mendja, veç si me pas hatër. Unë kujtova se është i jati herë. Ha? Unë kujtova se i jati herë kërsit ati tjetër. Pash familjen e pashën live në për Tiranë ka ban si budall. Po kush është kam shkru, më lujta më më thake, prit aty thë, lujta tha ka kërë, mo, ka ban, Po kush ta kanë me ta kanë me shtin live se të ka lyp shumë live sot. jo si. Ajde, Ka ajde. burë në hin, Po të Po video, kush? në që të një video, Po jo. kush? A e merr në a e një merr nai tavolinë. a e merr a e merr nai spital për sipër ato? Ha? A e merr nai Po kush spital a- për sipër? O kush ose s'po përmend emrin? A kush shkoi kishte hi, kishte shku hi një dyqan. Në kem të spitalit e i qëri në jamica, gjina. Në jamica të vogël. A e kanë çu spital? E, Ha. qëri në këtë të shofin të qëri jamica të vogël, mas u hargjoni shumë. A thu mundet me pi me pi? As, ajo nuk po e mbylli se kam i fije punë. Se kam bërë Okej, njerëz. kush? Të zoti, ej, kam vëlla. E din ti. Ciao, shok. A do të rrit zoti. Sa të kam thonë, Sil? Ti jo thoshe, po pret o burë, ej, shkreti, si? Mashallah, për gjëna. Po, Ikën, ej, mërë, se po të gëri, mërë, la, ju prap, jeni, ju kam thonë tash javë, mos më thuni nesër, mas nesër, gër, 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 mos më thuni më pare. E kanë njohë disa që unë e ndër për Mirë. Gjak ftofti u ra. Para një 10 minuta, 20 Keni sa u ra. zijetën tash javë, për zotën, shqip një gojën tani, se Jo ra, po raf me çekiqa. Shqip një gojën, se të pëtohem zot më keni lodhë, më keni lodhë. Që do të keni me Selen, o me Samin, me Aronin, me Fabion, me X-in, me Y-in, shoh një individin, shoh një mos e s'ka drejt legen, se na ka ngrë pyetha me dalit. Mos u putni në familje, o vën fëmijë. Kam bërë, ku të kam. Mos u putni në për fëmijë, mos e s'ti pal kush, më as nënat as fëmijën. Ti pal një ordiner, më po jeni djalë si i ka 100 1% dinjitet s'ta fal. Shkrihet, djeget, le që faleminderit Zotit kena rreth e shok në tanë të bus. Ani, X-in në burg, e të cinonën, po jo, vlla, sa në burg e ka i vlla, ka i shok. Ti e tjetër në shtëpi. Ajo një në shtëpi. Aron, a je pul hajde. U shok mu jam në shtëpi. Je, po pse s'më thu kur jemi lirë? Je. Po, po të vi më, po më, okej, më se po insiston. Po s'më ka të vi për ty, më se se për s'të konsideroj, po. Jam asyri që m'loton. O qam ka syri që më loton. Jo, Ja, Sam? se s'ka të tu ala. Prince Sam. Shif pak të WhatsApp, shif e herë pash zotin se s'ke çka të Nuk ju, nuk ju zgat tyve që shajnë shumë, o Sam. Një gjë një sekond. Në TikTok shqiptar, qysh sa hap TikToku deri në sot, Dhe këto kjo rrafë. nuk ka rrakur që shton. Asil? Jo, jo, se kur kjo që u rrafë me çekiqa, Çekiqa janë të marrë pas safat prej shtëpie për i këtë punë, çekiqa. jo, se meritoni me kazu videon ju, se jo, i qëtë një të keq. E, Të zi u rrafë gjak pirsi. Mos e kthe, mos e kthe, mos e kthe. Mos e kthe. Mos e mos e muhabeti hesh. Dhe një sekond se po atikun në Vlorë çunat. Një sekond. Gangi, gangi, midis Tirane. Vesh si më duket si me ma pa fal. Gjysh në Dubai, ta gjysh në Tiranë, se së duhet shokaj. Leni më. Nuk, ka, nuk jam kon kur ma qaj. stres tim. Nuk e pa dhe ves, jam kon kur ma stres sa me qëto. Nice. Kush, famën ja, ja ke dhonë, një ta ban për haj famën. Tonë bashk, ja kena, nuk ka gjë, se tonë për hall janë. O Sam, Oh. nuk thot ma i bëllshirë. Ai për zotën e madh, sa bishtat e shekiqit i ka marrë në mbyll, veç i zotën e. Shekiq o Sam. A di çfarë do të thonë shekiq? E po, ajo. E po Sami videon? Po, e O Sam, po ka dy orë në për Tiranë live o shok, kam shoh kryet. Dy orë me live hapun kanë shoh. Dhe treve. Tu na thirr. Hajde, po. Po, më shok, po s'vi me live hapun, s'kam punë me live hapun. O, kush o? Tregoj e video, ma basha bashkusha. Që kete, a, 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 unë prita një javë, po gjumë jam, Kem o shok. vendos mos me tregu video mo. Bësa, o, po, Sam, po është zotit Do dalin, do dalin të të live vet, ja u shini fytyrën. Dy të funit nuk janë janë pa pa video, e janë, po s'e kena publiku, s'do në më qit, po s'na let dërmën. Komentues, shkruani ati një të live, sa problem që tash. Kush me i live më shumë? Jo, tash ti ka drejt ai. Po ku mundet me çu gishtin të butoni? E herë, në qoftë se ka mu hap me ftyrë një, një live nuk i hapet ma ftyrë iPhone ftyra kur ma një e ftyrë. Sa në tjetër njëri tash. Video nuk e qesmi, veç unë e Sami dhe Aruni e kemi. Avash, avash. Me që dhe që ta qesmi videon, na bani ju të keq, që na na të keq. Nuk e kena shoh, na ka shoh. Gjak pishti, u ratu. O, sot djali mirë o ba. O, nuk e dini ju. A djali mirë. Jo, rrof, po rrof me çekiçe. Sam, ama lexoj këtë mesazh. Të nana, të baba, të kosovare, shqiptare, kemi jau qi ropt, ka i keni, ka se keni dajak, na nuk shajmë. Na kemi ju hi dajak, natë e ditë. Natë e ditë dajak keni me hangër. Me që hapet i sistem o, o, o Sam, në Kosovën e ka shoh shumë o vlla. E di, leni nanat shqiptare, nanat kosovare, nanat maqedone, mos u merrni me kësi punë se viç dajak lypni, edhe dajakin se pritojmë ja vëllan. Po s'ka vdek. Po s'ka vdek. Jeta shqip. Mund me vdek për tutaj. Ah, sa i mirë atë që. Që dy ora ka e kërkon Aronin live ai. Na unë kështë kare. Që e Dhe po ne. Gjak, gjak ftoftë, jam një dajak, të mirë, me që kitë. S'besoj që shanaj, veç në këtë s'mund krye. Hmm? Jo, ka më Besoj... Po, ai, ai edhe me, desh një shanë, desh mos shanë, mas dy mujve e ka edhe një dajak. Të dolmi. Qajnë sa do në si. Ha? Qajnë sa do dhe ka pagu e po atë mirë. E geni. Usha edhe me vdek, edhe me bo burg përjetshëm për ta, për familje, për fëmijë më ka bëjnë. Nuk të kam zgja burg i cili do, më sha një musëm ka hangër bëtha me dalë TikTok, thu një legend, mos e vret një trunin. Me një fëmijë, e nana, se foli dhe mirë dhe Sami, edhe në, në popull, është, s'pun kemi një popull, edhe. Me një popull. Kosova, thot, Shqipnia. Po që të ka bo, mërë zotni, ty, ty popull? Po ty del punë me një popull, është lene mama Aronin. Po me fëmijë të në qa po atë më shumë? E me fëmijë të shumë njerëzve. Rëb një ta shëndek të betohem në zët me, me tonë shefin më të madh, ja baj burgun ditën ti. Bëllni se nuk më ruhet fare një mushkaj, një bubrec, një gjarpër më pak. Më thonë, vetëm na lëni rahat, o bo, bo, dele thuja rënë legeni, pa shaj këtë kafe, si pijet mort në dasëm, nuk merre me ty më vase se du sherrin, se unë e di që kanë sherri, e jo, ja di përfundimin e nuk ka i mirë për ty, as për mu. Por, Zane bëth, mide mos na hik. Ky tjetri thot i pa besë. Ka shoqë që dy orë nëpër Tiranë, një javë cepën cep të Europë shumë sha vajzën në Europë, shtet në shtet, e dy orë në live nëpër Tiranë, të më thonë hajde ta bon shak shumë votër se nësë, kum thot i pa besë. jo. Këta janë, këta janë shkërdhyshe, edhe kush. Nuk shkërdhy janë. Reni. Nuk ta fal kurrë njeri më i lodheni nuk të fal. Më i lodheni nuk të fal. Pasha Zotin më i lodheni i ton shqiptarisë me mujt, me pas mundësi ti them dhom nja ka nja për nanë, për motër, për fëmijë. Më i lodheni në shqiptari ti them. Ju që është më i lodheni, sigurisht të fosha e ulta ma jo më i lodheni. E Sami, tjetri, e tjetri, e tjetri, dikush ka i shok, dikush ka i mik, dikush i ka dy pare, dikush ka edhe ta katë vetë, dikush të e zoti mënyrën për me dalë prej situate kura për ftyrë. Mu e një men prej meje, veç lidhi këpuse një so, disin diqysh. Një më zoti, mos i bjeni ku në qafë, qëtra kush në qafë, besom se ja del. Ka zot, më shok se ka zot sa është i madh, ajo shok ai zoti nuk vret në automatik. Të jep mundësi, ti sjell rrethanat, senet, shtenet. Gjia e jetën. Shoqi uj, a, o shok, shoqi uj jam me burg përjetshëm i thonë, hajde, a unë është më ardhë. Po me burg përjetshëm, më shok, ka në burg, si të vjen, e ka, e ka përfiton, po të vret i lumi zot, mor, se ke shpi të zi. Unë jam marrë në shtëpi, më thu, hajde. Po si të vjen? Po jo, është, a dal. That's it. Ka. Ko një jo. Po është e nërë. Jo, po foli unë, po foli Sali, e Sela, ka 3-4 vjetë që shanë Kosovën, shpi për shpi. Me popull, po që një popull ty, një popull nuk mundet me të pa bon gjë, o vëlla. Të ka bon Aroni, të ka bon Sela. Videon e kam po se publikoj, vetëm unë Sami Nuk e dhe se çfarë Aroni. po bëhet o Sela.